Përshëndetje dashur miq, jemi së bashku live me Pagjurm këtu në Report TV. Këtë mbrëmje do të shkojmë në Shkodër, do sillim një histori nga veriu i Shqipërisë dhe kam fjalën për Pjetër Kodrën, i cili u largua nga shtëpia, ka kaluar plot 16 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Me mua në studio është Zef Kodra, vllai i Pjetrit. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Jeni me nipin, me djalin e të humbrit Angelin Kodra. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Fillimisht do më jepni pa kohë, pasi do lidhem me Greqinë, ka humbur një 39 vjeçar vetëm përpara 2 muajve dhe më pas do jemi bashk për të marrë fyer historinë e Pjetër Kodrës. Të dashumish, do të lidhem pas pak me Greqinë, pasi do të jemi në kërkim të një 39 vjeçari i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen vetëm përpara 2 muajve dhe i bie muaji nëntor 2019. E kam fjalën për Përparim Ruston, me origjinë nga Dumreja e Elbasanit, por fillimisht ndjekim një sked që ka përgatitur gazetaria Xhilda Durishti dhe kthehemi në studio për të lidhur me Greqinë. Përparim Rusta, një 39 vjeçar nga Dumreja, Elbasan, rezulton i zhdukur për afro 2 muaj nga Kalamata, Greqi. Në vitin 2006 ai emigron drejt tokës helene, ndërsa në vitin 2009 merret me familjen e tij dhe vendoset në Kalamata në Greqi. Ai punonte si ustad dhe merrej me ndërtim. Rreth vitit 2016, ndahet nga bashkëshortja Elena Rusta, ndërsa djali i tij 16 vjeçar, Ibrahim Rusta, qëndron me nënën, të cilët jetojnë akoma në Kalamata. Ai gjithmonë i shprehte shokut të tij, Hekuran Hysit, dëshirën për t'u larguar drejt Anglisë, dhe i thonte se kishte folur edhe me kushërinë që jetonin atje. Përparimi përdorte dy telefona, për të dy dalin të fikur që nga momenti kur ai u largua. Si shindalluese në kraun e djathtë ka një tatuazh, një shkrim. Emma i jeton athi me motrën e tij, ndërsa Jati ka ndëruar jetë në vitin 2014. Përparimi njihet si një person i qetë dhe nuk ka patur asnjë konflikt me askënd. Akoma nuk është bërë një denoncim në polici për zhdukjen e tij. Kjo është hera e parë që Përparimi largohet në këtë mënyrë, pa kontaktuar me askënd. Kjo është historia e Përparim Rusës, dashumish, ky 39 vjeçar nga Dumreja e Elbasanit, që është ka humbur çdo kontakti me familjen vetëm përpara 2 muajve. Mbrëmjen e dieshme është bërë denoncimi nga miku i tij, i cili është me banim në Kalamat të Greqisë. Do të lidhem në këtë moment në lidhje telefonike me Hekuran Hysenin. Përshëndetje Hekuran. Përshëndetje. Mbrëmjen e dieshme keni denoncuar në emisionin Pa Gjurmë humbjen e mikut tuaj. Çfarë ka ndodhur realisht me këtë 39 vjeçar? Si ka humbur kontaktet? Me ju. Ai ka 2 muaj që po? Ishte larguar, as nuk e gjej as me vend, pikur telefonat, vetëm thonte do shiki për në Angli. Kaq kishte në mer. Përparim Rusta. Po, Përparim Rusta. Jetonte po, me ju në Kalamata të Greqisë? Në Kalamat Greqisë që bëresi. Sa vite kishit që e njinit Përparimin? Unë kishëm rreth 10 vjet që e njifjem. Atë person. 10 vjet. 10 vjet që e njihe Përparimi dhe 10 vjet që jetonit në Greqi bashk. Po, po, po. Ai shpit vetë, unë shpitime, hashim, pishim bashk. Me vjallë zilqim për kafe, jo se... E kuptoj. Po. Çfarë pune bënde Përparimi në Kalamata? Ai u lin, vend të dhe në lin, ko të lirë me dhvat, punon të dhe usta plakash, së va, që ati, usta. Me kë jetonte në banes? Ai banon të vetër në banes. Në kohë të lirit i vinte në i shok, kohë të lirit punoshin, rrishin në dy javë, në i muj edhe iqin. 10 vite... 10 vite emigrant në Greqi, sa heri vetëm ka banuar në banes? Jo, ka qënë në familje, dhe 3 vjetë ishë ndarë në familje, në të banon në familje, më të 3 vjetë nuk ishte në familje, i dhe në shokën kohë të lirit, të shpinë në matë të 10 vitin vetëm. Pra, para 3 vitesh po më thuaj se ka jetuar me familjen e ti, konkretisht, me kë ka jetuar? Me shok të vetë, ku i bilë, u zheja ma si e shki. Jo, flasë për familjen, jeton dhe me nënën, me bashkëshorten, kur themi familjen, me kë persona jeton dhe? A, jeton dhe me gruan, ishte gruja atit, edhe me djallin. Edhe nëna dhe në të ihen 3 muj, pa të vajta i, pa pardhe. Pra, është babaj edhe një djalli? Urba? Është bërë dhe baba, ka dhe një djalë për parimi? Po, po, djalin 16 vjeç. Si pas informacioneve që ne kemi, ai përpara 3 viteve është divorcuar. Po, dhe bashkëshortja po. Ka marrë djalin dhe është larguar nga Kalamata.
Jo, në Kallamatë rrëdha jo në Shqipërisi. Jeton aty, po nuk jetojnë në të njëjtën banesë? Jo, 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 janë larë në njëri tjetër. Ju shpesherë konsumonit kafe me përparimin? Po, po. Dhe për herë të fundit e keni takuar për para 2 muajve, se më pas nuk dihet asgjë për fatin e ti. Po, më the pak më parë se ju ka shprehur dëshirën se donte të shkonte drejt Londrës, në Angli. Po, të këshurin të vetë, të cunat e gjajës, të cunat e gjajës, të në temë pak. Jeni interesuar për nënën, si mundemi të gjejmë nënën e përparimit? Ndoshta përparimi mund të shkuar tek nëna, ku jeton nëna e ti, në Dumre? Në Dumre, po nëna janë ka hak të motra, të vajza vetë në të. Pra gjithë familjen e paska në Greqi, këtë 39 vjeqare? Po, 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 po. Motrat i ka në Greqi, këshumë thonte, edhe vetë rëndë në Greqi, me familje, është u i erdhe në gjore, këtë nda. E kuptoj. Por, ka shumë vite, këtë 39 vjeqare që jeton aty në Kallamata dhe besoj që ka pasur shumë miqë shqiptarë. Ka qëmë 2006, qëmë 2006, në tërë para 2 muaj, së rinë të në zonë Kallamata, për para ka nejtë në thejnë. Pra që për vitit 2006 a i jeton në Kallamata, për para ka jetuar në kryeqytet, në Athinë. Po, po. Për vitit 2006, shumë vite janë, besoj që ka miqë shqiptar në Kallamata. Jo, vetëm rrinte. Me mu rrinte më shumë ko. Nuk rrinte me të. Jeni interesuar të pronari ti? Po, po, po. Ajmë shumë merë të vetë punë, edhe kishe i pranare ti, ta fa, shpa hasë. Vetëm atë e kam të dashur. Por çfarë kishte komunikuar me pronarin? Pasi jo, pa të punuar, pa të marrë talekë ka akoma, pa të marrë, në sa mu ku është ja plekë. Edhe në vajtë të shtia ati, ishte lomë dhe talekë ati, e marrë telefon, së më hapë telefon. Pra ju keni shkuar dhe në banesën e përparimit, banesën që ka marrë me qëra në Kallamata? Po, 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 po. Dhe ka qënë bosh, askush? Po, po. Vajtëm kryet 2-3 jave që së më hapë telefon. Në dhe prapderën, nikat. Shpia ka qenë e hapur? Jo, me qenë. Edhe i vindë shpitime, edhe unë, pashë. I keni pasur qërësat. E kuptoj, ndërkoj që edhe numri telefonit është i fikur. I fikur, i fikur, që të gjemë. Me Facebook, me gjithët. Ju keni bërë kontrol në banesë, ndoshta si mikë, në basë edhe nuk ju lejohet, por si mikë, a ka marrë dokumentat me vete... Jo, nuk mundëm do të bëj kontrol. Atëre, duhet të bëni një denoncim aty në policinë e Kallamatës? Po kam halësë në ata rohë më motërë, si të bëjë më denoncim? Ja mu të gjenë një të qka që ngrije tjetër e njësë atë të që punë e këti bëjë denoncim. E të kam dhe emër dhe mbi emër. A ka pasur kërcënime këtë 39 vjeqarë në Kallamata? Ka pasur në një konflikt? Po, po. Me kë e ka pasur konfliktin? Po me familjen e nusës, shumë sakte, ishte në Shqipëria i, para 5-6 muesha, 4 muesh, neti i dite, edhe kure jemi i mërzit, që ke e dhe shumë, që qëpëni, jo këshu këshumë zvanë, jo dhe të vrasë, dhe të bërë, të lapër, sa që i pasë, ama në ka shumë që avrët meni, sa që të, dhe të të shasë, dhe të, nësë një fatë kush në atë atje, nga njërëzit të grejtë. Por ka pasur kërcënime kohët e fundit nga njërëzit e ish bashkëshortes? Po, po, po. Nështë ta kjo mund tjetë arsyja që aji mund tjetë larguar nga Kallamata, sa ty jeton aktualisht edhe ish bashkëshortja e ti? Po, po, po nuk e di. Them pon, ta them gjinjeshtë, them jonë, them gjinjeshtë, nuk e di. Me dokumentat të regull ta ka qënë përparimi në Greqi? A i kishte letra 6 mujore brejën për brejën Greqis, para 3 mujsh ka mjullë letra të shu për të marrë 5 vjeqare. E kuptoj. Të bëjtë të pyetje pasi në përmjet sistemit Teams mund të verifikojmë nëse mund këtë tyrë në teritorin e Shqipëris, mund këtë ardhur në Shqipëri. Nuk e di, bomba ki, nuk e di. Sa vjeç e ka djalin për parimi? 16, mush në gush. 16 vjeç. Si ka pasur marrëdhëniet me djalin? Besoj takohej aty. Kallamata nuk është qyteti madh. Nuk më flet fare. Nuk ka kontakte me djalin? Kush? Për parimi, për parimi. Për para se të umbiste, si ka pasur marrëdhëniet me djalin e ti 16 vjeqar? Nuk fliste fare, se të dëmbe, kështë në të një nga në omë. Nuk fliste asë me djalin? Jo, jo, asë numër telefonin, i kështë e bëjt blok. Ju i dispononi emrat e prinderve të përparimit? Baba i shlergua nga kjo jetë, nëna. Emrin e nëna, se dispononi? Babën e dhije,
Nënës nuk e di. Dhe nëna jeton në Athinë, tek vajza? Shumë sa një ditë, në janë dëvi mami këtena mota, para së tiste. Tani nuk e di ku isha, a ishtë në Shqipëri, a ishtë ato më në Athinë, nuk e di. Ne në këtë momente po japim fotot e përparim rustës, me shpresën që ai mund të na ndjeki dhe të reagoj, apo edhe në një person që mund të njoj këtë 39 vjeçar nga Dumreja Elbasani të lidhet me emisionin Pa Gjurmë. Por rëndësishme është të lidhemi edhe me nënën e përparimi. Si ka pasur marrëdhëniet me nënën? Mirë. Kote fundit, kishte kontakte? Po, po, kishte për herë në telefon. Se problemi e Kuran është se ndoshta përparimi mund tjetë shëndoshe mirë, mund këtë udhëtuar drejt Athinës, është tek nëna e ti dhe nuk është i humbur për familjarët. Por ju si mik po e kërkoni dhe jeni vënë në merak, sepse keni 2 muaj që s'keni asnjë kontakt. Dhe bëtë mirë, realisht e denoncuat në emisionin Pa Gjurmë mikun tuaj, keni 2 muaj që nuk e keni gjetur në banes, telefonin e ka të fikur. Ne ndërkohë do bëjmë të pamundurën që të lidhemi me nënën e përparim rustës. Unë në këtë moment e i bëjthirje gjithë zonës e Dumres në Elbasan, ku shenje familjen rusta dhe konkretisht familjen e përparim rustës të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, pasi duam të lidhemi me këtë familje për të mësuar bifatin e këti 39 vjeçari i cili rezulton i humbur nga Kalamata për mikun e ti, Hekuran Hyseni, që prej nëntorit, pra 2 muaj dhe nuk dihet asgjë për fatin e ti. Hekuran, Gurda. Ma përshkruaj pak fizikun e miku tuaj, këti 39 vjeçari, ka në një shenjë dalluse, kur them shenjë dalluse, në një nishan, në një tatuaj? Në gjang ka një tatuaj kraut djas, për ozi, për qunin. Ka një tatuaj, shkrim, figur? Po. Shkrim, shkrim. Konkretisht, nëse të kujtohet, qëfar shkrimi? Kishtë, mund t'ishtë një 6-7 reshta të shkrujt me. Edhe nuk e di që kështë shkrujt, si majnë. Në kraun e majtë, ka një tatuaj. Po. Unë të falenderoj e Kuran, që të pata në këtë lidhje telefonike, pasi e di që i edhe në punë në këto momente, të falenderoj që u lidhe mbrëmjen e djeshme me redaksin e emisionit Pa Gjurmë dhe denoncove historinë e përparimit rusos, unë uroj të jetë shëndoshe mirë, uroj të ajgjejmë dhe pa tjetër, në momentin që do sigurojmë numrin e këti 39 vjeçari, do t'ju akalojmë dhe juve. Të falenderoj. Faleminderit gjithashtu dhe ju. Natën e mirë nga Tirana. Natën e mirë gjithashtu dhe nënë. Regjia le t'i japi dhe njerë fotot e këti 39 vjeçari, të dashur miq, quhet përparim rusta, vendindja Dumre Elbasan, është larguar nga Kalamata në 2 muaj për parë, që i bjen muaj nëntori 2019, dhe nuk dihet asgjë për fatin e ti. Kush e njeh përparim rustën, është i lutur të lidhet me njëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi ky person dyshojmë që është dukur, nuk e dim çfarë ka ndodhur me jetën e tij, ka marrë kërcënime kohët e fundit nga njerëzit e ish bashkëshortes, miku i tij ngushtë e Kuran Hyseni mendon më të keqen e mundshme, por gjithsesi ai ka shprehur dëshirën se donte të largohej edhe drejt Londrës te miqtë e tij. Unë i bëj thirrje dhe familjes së përparim rustës nëse na ndjekin të lidhen me emisionin Pa Gjurmë. Këtë 39 vjeçar dashuni që po shikoni në foto e kërkon miku i tij Hekuran Hyseni. Uroj dhe shpresoj që mos të ketë ndodhur asgjë e keqe këtij 39 vjeçari dhe të gjejmë sa më shpejt numrin e tij telefonit për ta lidhur me Hekuran Hysen. Dhe në këto momente dashumish do të kaloj në historinë e ditës, se prezentova edhe në fillim të emisionit, kjo histori vjen nga Shkodra, do të jemi në kërkim të Pjetër Kodrës, i cili doli nga shtëpia. U shpreh në familjes se do të shkonte tek djali i tij dhe humbet çdo lloj kontakti. Njihuni me materialin që ka përgatitur kolegja ime Elda Lamja dhe rikthehemi në studio. Atë ditë kur u zhduku, tha familjarëve se do të largohej për tek djali në Greqi. Por një ditë më pas u mësua se 57 vjeçari nuk ishte kaluar kufirin, por ishte ndalur në shtëpinë e dy kushërinjve të tij, Lazi Daia dhe Ndrek Daia, banesa e cilëve ndodhej në lagjen Kabash Hajmel të Shkodrës. Ai ka darkuar atje natën e 9 gushtit të vitit 2003 dhe më pas janë shtrirë për të fjetur. Pa pritur, ndërsa ora kishte kaluar mesnatën, Pietri është ngritur dhe u ka komunikuar kushërinjve se do të largohej për tek banesa e tij. Afro orës 1:45 minuta, ai ka dalë nga dera edhe pas se ka ndjekur një prej dy kushërinjve në terin e natës, por Pietri është zhdukur nga sytë për te i errësirës. Ky ka qenë momenti i fundit që është dalluar hija e 57 vjeçarit dhe asnjë gjurmë e tij pas kësaj.
zgjimi dhe më pas largimi papritur i babait të katër fëmijëve, ka lënë hije dyshimi tek familjarët edhe të afërmit e tij, që nga ai moment Pjetër Kodra nuk u kthye më. Familjarët pas pohimit të tij se do të largohej drejt Greqisë nuk e kishin marrë seriozisht, pasi ai shpesh largohej dhe kthehej në shtëpi. Kjo lidhet dhe me një tjetër largim që planifikoi 2 vite para zhdukjes, kur 57 vjeçari Pjetër Kodra kishte ikur nga shtëpia për afro 8 muaj për të punuar në shkollë të Durrësit. Nga ky largim, ai nuk kishte patur kontakte me familjen deri kur një person me emrin Isuf e kishte kthyer në shtëpi. 16 vite nga zhdukja e tij, sot Pjetri është një 73 vjeçar. Shqetësimi i familjes mbetet problemi me shëndetin mendor që ai ka patur vite më parë. Ai është kuruar për problemet me depresionin. Momentin që është dukur, nuk merrte ilaçe pasi gjendja e tij shëndetësore ishte përmirësuar, por largimi i tij i papritur, familjarët e lidhin me një rikthim të sëmundjes së tij, çka ka bërë që ai të zhdukej papritur. Dy djem dhe dy vajzat e tij mundon ende fati që mund të ketë patur ky 73 vjeçar. 4 vite më parë, për çudi të familjarëve, të birit i vjen një mesazh në Facebook nga një shoqat në Afrikë me emrin Bonaventura Isoj. Shoqat e cila i komunikonte mbi një person me emrin Pjetër Kodra, i cili ka punuar atje si oficer. Kjo është historia e Pjetër Kodrës dashumish, përshëndes dhe njerë zotin Zef, vlajin e Pjetrit dhe djalin e ti Angelinin. Ju falenderoj që kam në këtë studio dhe të anisim me ju intervistën këtë mbrëmje, çfarë ka ndodhur me vlajin tuaj, si i humbët kontaktet? Ishte data 9 gusht, doli nga shpia, edhe në qënë e ditë mrapa, në nuk dim asë një gjë për do. Thojnë se është largu, ka jetu aty në jatë natë në Kabash, edhe ka ikë, me atë natë mrapa, nuk dim asë një gjë për do. Edhe një dokumente që karë nga Benini Afrikës. Gjë tjetër, nuk dim asë një gjë. E kuptoj. Angelin, baba juaj doli mëngjesin e 9 gushtit të vitit 2003 nga shtëpia. Çfarë komunikoi atë ditë në familje? Komunikoi që do shkoj te vllai në Greqi ku punonte vllai atko. Po, tek djali i tij. Po, te vllai juaj. Fal, te vllai im, te djali i tij. Po, e kuptova. Fal, edhe do shkoj te djali në Greqi. Në çfarë vendi jetonte vllai juaj në Greqi? Në Korintha. Në Korinthi. Te Greqis. Po, jetonte vllai atje dhe do ikë aty, po ne thoshën është e pamundur që kë që mund shkojnë atje se nuk ka qenë as mirë kohë fundit, më të përjo. Kishë qenë herë të tjera në shtetin grek baba juaj? Jo. Do më në hera e parë që ai do nisë drejt Greqisë, po, se kështu u shpre në familje, po? Thoshte, me vete mori në një dokument kur u largua nga shtëpia? I matë me vete i pashaporta, i ka pasur i certifikata, po gjitha, i matë me vete gjithmonë i ka mbajtë atë dokumentet. Pra, ju thasë do nisej drejt Greqisë, do vinde tek djali ti, ju nuk e besuat. Një thame, po shkone për shemun nga Tirana, nga Durrësi, punon të Durrës, ka punuar 8 muaj në Durrës, 2 vite para se me hum. Edhe thajt me ashtu shku dira ti, edhe ta pa kësen prep. Në këtë mendimin ne, pritem ne 3 muaj, 6 muaj, nuk u po ma, 1 vit, 2 vite, u zmalu kjo që ishte, që nuk u këthy, se aji ishte shumë i regut për kujtesin. Nuk ka pasur probleme me sklerozën. Nuk ishte një nivel për shembull si po humbe dhe nuk din marr shtëpi. Ishte thjesht i nevrikosur nga depresioni, vite pak më parë. Ka pasur probleme me shëndetin mendor. Po, vite më parë, po ka qenë mirë. Çfarë diagnoze ka marr nga mjekët? Nuk e di, i shtuam ka qenë në spital. Ka qenë i shtuar në spital, është mjekuar. Po, është mjekuar, po ka pa dalë për spitalit dhe ka qenë shumë mirë. Mandej mbrapa kohët e fundit disa vite. Pra, momentin që ka humbur kontaktet me ju, nuk ka pasur probleme. Ka qenë... Problemet me shëndetin mendor i ka pasur vite më përpara, po më tregon. Po thuaj se edhe ato vite i shfaqen paksa. Jo aq rënd sa përpara, po i shfaqen boll i shfaqen bajagi. Por ai u mjekua dhe ishte mirë me shëndet. Po ishte mirë. Po ne kishim shpresë se ai ishte shumë i aftë për kujtesin, për të shpise, ka shkeri... Nuk ka pasur asnjëherë probleme me sklerozën, tuaj dhe nuk besoni se mund të shfaqen në një shënjë nga skleroza dhe i arron banesën për të kthyer në shtëpi. Jo, zbat fjallë. Dhe gjë hitni poshtë, nuk e keni besuar asnjëherë. Jo, zbat fjallë, as nuk e besoj. Edhe pse janë 16 vite, po tjetë gjallë kun,
ai rrugën e din si me ken atë ditë, është jam shumë i bjendën për aftësitë. Në çfarë vendi të Shkodrës si jetoni? Hajmel, në Hajmel. Njësi e Hajmel bashkia Vodës. Po, e kuptova. Më thatë se në momentin që ju tha se do nisej në Greqi të takonte djalin e tij, nuk e besuat. Dhe kur doli nga shtëpia mendua se mund vinte në Shijak, në Durrës, po, ku ka punuar aty përpara dy viteve më the, përpara se të humbiste. Po, po, po. Që do të thotë baba juaj është larguar dhe herë tjera nga shtëpia dhe s'ka pasur kontakt. 2-3 herë tjera, po. Nuk është hera e parë që ai largohet dhe nuk kthehet në familje. Nuk, jo, fiks nuk ka hera parë. Çfarë ka ndodhur? Vetëm një herë përpara, më trego. Vetëm një herë kanë ndajtë 8 muaj pa ardhur. Nuk kanë ndajtë ndonjëherë 8 muaj në Durrës. 8 muaj. Po, 8 muaj. Dhe ishte në Durrës. Po. Çfarë bënte në Durrës në këto 8 muaj? Po, atje punonte me një burr, e quheshin emrin atij burrit Isuf. Po. Nga Shkuzeti i Durrësit. A i Sufi e soli pas kaq muajsh të shpia. Pas 8 muajsh? Po, me këtë erdi, me këtë person. E soli pronari, ku kështë punuar? Po, po. Aty, a i e kishtë strehuar, a i e ka ushqyer dhe a i e ka paguar një farë mënyre? Po, gjitha. Po, në momenti që babaj erdi në shpi pas 8 muajve, komunikuat apo ju si vla, pse nuk fliste me familjen? 8 muaj, si morin telefon, Durrësi me Shkodrën, nuk është shumë largë për ishte vërtetës. Dhe 8 muaj janë shumë. Nuk fol, nuk mërë se atje nuk e këtë dhonë telefon. Ka vjetë shumë, ja, është në 2000, sa, para 18 vjetë. Për para se të humbiste në 2000? Ka shumë vjetë atëherë, s'ka pas telefon asgjë. Këtë ka pas, që se u lërgët i herë nga shpia, kishte fështirë më varë prapë. Nga se depresioni, kishte fështirë? Depresioni nga smurë, se a e ka në shumë i vogël, djali. Ka që një vogël, un, po? Unë jam marë ma shumë e ta, e kam qunë spital. Po? Ka ikë nga spitali. Pra ka pasu probleme? Ka pas pak probleme me shnejtë. Nga kërkojmë ka ju të si është ma mira e ma mundshme që të bjëm gjurëm tije. Na e do nga gjallë, po tjetë dhe mundë, po edhe në që se është i vdekut, le tjetë diku, ta kena një varë të tinë, sa janë vjetë shumë. Unë shpresoj shumë në emisionin pa gjurëm. Se edhe në 2009 e kena qu të emisioni Aida Shtinës. Po, një emision që merë shumë njërë. I kena gazetare odi. Pa tjetër, kam qenë gazetare në atë emision. E kena qu të gazetare Stella. E kuptoj. Po, ata s'na kënë thirë si jërës. Po, mirë, ja ka erdi momenti që jeni pjesë e një studio e njëta gjë është, do t'i mirë kuptoni të gjithë këta njerës, por ju më tha se momenti që u këtuje pas 8 muajve nga Durrësi. Ishte mirë... Si ishte shëndeti ti? U përmisu pak, po prap shfaqi probleme. Shfaqi probleme, se vetë smunja është aty. Kurohe i më pas? Po kurohe, po gjithësi nuk kishe stabilitet në trupin e vetë. Qfar ju thoshte, kur komunikonit bashkë si vlezër? A si gjo, në bile ishte shumë i dorështë me njerëzit, dhe kopëtën, nuk kishte, nuk ka kenë atësërus. Ju të rëgoj se qfar kishte bërë në Durrës në ato 8 muaj? Ka punu atje në nërtim, sa të kam punu, po, a mund të abeso shumë mund se ka punu në nërtim. Po personi që u asolli në familje, çfarë ju komunikoi? A e tha ka punu në nërtim, tha, se ka kënë dhe shpia. A i me ta? Po? A ditë më rapë mundi se këna po më atë person. Atë person? Jo. Kjo ishte një nga herët që a ju lërgua nga shpia, po, por më thesë se është lërguar 2-3 herë. Po herët e tjera, ku kishte qënë baba juaj? Të kushurit tonë ka shku shpesh. Të kushurit? Të kja lagja, po, po, jo më largë. Jo më largë? Në Shkodër, vinte, dherë të kushurit këto, vite prap. Lërgosh me ditë? Disa po, ditë dhe po, rikthehesh shprap. Një ditë, dy, jo shumë. Dhe çfarë ju keni komunikuar me kushurin tuaj? Po, kushurin tuaj të parë po, ku ai vinte. Nuk ka pas, nuk ka ken, nuk ka sjell kesh masni edhe dikush e hajde rrim, ose gjë, s'ka pas në gjë tjetër. Por gjithsesi, në momentin që ju keni treguar historinë e babait tuaj, keni treguar se ditën që doli nga shtëpia, konkretisht në 9 gusht të 2003-shit, tha se do nisej drejt Greqisë, por ai ka fletur një natë se dy kushurinjtë e tij. Po. Çfarë ka ndodhur? Ka dalur. Çfarë ju kanë treguar kushurinjtë? Se mas tregimet që thotë ai Nareka, thotë çfarë kushuriri e keni? Kushëri në fis aty, po kushet 4, 5. Po. Sa kena jetu më atë lozë se po, në lozë tjetër. Po, një fis, po. Po. Janë ullë, kënë hangër bukë, janë ullë me fjetë, se ka thonë, me ullë në fjetë, si nata. Aja qënë, a një natë, sa dy natë, nuk e dimë sa a kënë urë. Po? Ka marë me marë për me eksë, nuk i ka një ju. Ka qështë. Sa largë banojnë kushurinjtë me ju? Ne, 20 minuta më kam. 20 minuta? Po.
A ishtë larguar në shpia qëfar ore të 9 majtë, në mëngjes? Non darkës. Ja, darkës. Në 9 darkës. 9 darkës. Dhe ka përfunduar të kushurint? Po. Aty ka ngrën darkën? Ka dalë në orën 19 dhe... Po qëfar i ka komunikuar? Asë gjënë si ka komunikuar, aty në vetëm ka dalë dhe... Jo, gjatë kohës që kanë konsumuar darkën. Asi Gjons. Asi Gjons. Sepse mënyrën se si po marrë feni, duke qarë që a i ka pasur probleme serioze me shëndetin. Ka pas probleme. Largimin orë një të natës, të lëtë dyshosh. Ku do shkonde një të natës? Pa tjetër. Atë natë e mrapa, nënë nuk dim, asë gjë për ta. Edhe i ka orë djali dhajtë Michel, i ka orë një i... Na i tërgoj vetë, na i tërgoj vetë Angelini, djali të Umbrit. Kam britur në adresën tuaj elektronike një email. Po, po. Nga një shoqat në Afrikë. E të Facebookut në vitin 2000, në Facebook, po? 2013. Kartë. Në vitin 2013. Po, 2013. I bie për afro 10 vite pas humbjes. Po? Po, po. Elas... Nga Benini i Afrikës. Nga Benin. Thoshte po? aty të shkrimi thoshte në fakt se është një person Pjetër Kodra nga Korça. Nga Korça. Po, unë i kam nisur certifikatën me fotografinë po? e babait tem. Edhe më ka thonë A i burri kam kontaktu në përmjet linjive të internetit matë burrin. Po? Më ka thonë që nga fotoja duket godi si person i përshtatshëm matë që po thojmë na ka thonë. I njëjti. Nërsa për moshën, mosha rezulton ndryshe. Mosha ndryshonte? Unë dëshova nga që... Sa diferencë kishte mosha, dhe dhe ne, babaj tuaj po? Me të person që ka të njëtin emër dhe mbiemër si babaj juaj përshë nga Korça? 6 vite diferencë. 6 vite diferencë. Po. 6 vite diferencë, unë thosh nga që ka pas probleme, nështë ta shpresove që mos i kalon moshën pa dashje gabim. Edhe mund të ndodhi, po të ketë përfunduar në Afrikë? Këtë pikë mendova. Jo se ka përfunduar i vetë në Afrikë, po mund të ketë marrë një shoqat, nështë ta. Këtë majtë ta shpresën, mund të ketë marrë një shoqat, për shumë homane për ta një mu. Për ta stërhu. Për ta stërhu, për ta ushë që e ka gjetë më rrugë. Nështë ta po thojmë të shi, edhe e ka morë, ka përfunu. Ju dërgoj këj person që komunikon të në email në një foto të këti personit me emrin Pjetër Kodra si baba juaj? Jo, s'me ka dërguar foto, vetëm certifikatën e vdekjes. Vdekjes. Sa fot ka vdekjes në vitin 2006? 2007. 2007. Dhe qëfar kështë e bërë këj person? Qëfar ke komunikuar tjetër? Qëfar punë e kështë e bërë në Afrikë këj person me emrin Pjetër Kodra nga Korça? Këj thoshte pra oficer aty. Oficer, thoshte. Oficer? Po, keni komunikuar gjatë? Kena, me... po, po. Po babaj juaj, apo ja. Vllai juaj, s'ka lidhje me... Jo, asë pak. Jo, pra s'ka maruar shkollën... Asë pak. Me duhet sa mund për të bën sa... S'ka lidhje me shkollën u shtarake që mund të ishte oficer në... 7 vjetë klasë, ko. Me duhet për të bën sa ADN-ën, tha... Po? Aja adresa atje. Për të bërë ADN-ën? ADN-ja juaj për të... Më tha mu për të vërtetuar, taman. Po unë hezitova nga që tha oficer, Nuk eca për këtë pjesë. Ju ka kërkuar të bëni ADN-n. Në çfarë rrugë ju ka kërkuar ta bëni këtë ADN-n? Të shkonit ju aty, ti çonit. Jo, jo. Ta bëj këtu, t'ja nisi me Gmail. Sipas aty. Përgjigjen e ADN-s. Po, rra, përgjigjen. Nuk ju ka ngërkuar para. Jo, jo. Se ndoshta mund të jetë në një adresë mashtruese që ndodh rëndomt në Po, të kuptoj. Në rrjetet sociale, në Facebook, prandaj po ju pyes. Por ju ka kërkuar përgjigjen, një përgjigje të analizatë ADN-s ku ju t'ja dërgonit nëpërmjet Ta vërtetojmë saktë. Adresë Facebooku dhe të bësh një verifikim. Po. Para ju ka komunikuar që ishte nga Korça e Shqipërisë. Nga Korça, thot certifikata e vdekjes. Nuk disponon të asë një foto të këti personi, të këti shqiptari? Jo. Ajo shoqat, jo, nuk disponon dhe. Nuk e të bëjmë të pa mundëm për ta verifikuar dhe në Korçë që nëse ka Pjetër Kodra, që nëse baba juaj, qëfar viti ka lindur? 27. 27. 27, a i ka qenë 6 vite më i vogël. Apo 6 vite më i madh? 6 vite më i madh. Më i madh, 6 vite më i madh se baba juaj. Në 21-shin e kishte lënë. 21-shi, ditëlindja e Pjetër Kodrës nga Korça, por gjithsesi nuk dihet nëse është baba juaj apo një person tjetër, po shqiptar nga Korça. Por gjithsesi pikë pyetje të mëdha. Probleme me shëndetin mendor, 7 klas shkollë, para nuk ka pasur me vete. Jo. Të këtë përfunduar në Afrikë, ju mendoni se ndoshta në një shoqat bamirëse. Në shoqat bamirëse? E ka çuar. E ka gjetë rrugës. Dhe mund ta mendojmë. Dhe jemi në kërkim të Pjetër Kodrës nga Shkodra, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në 9 gusht të vitit 2003, po nga Shkodra. Në këtë kohë, regjia do bëj gati një lidhje telefonike me kushuririn e ti, zotin Ndrek, personi që e ka takuar për herë të fundit fizikisht vllain tuaj dhe ju ka shprehur, Angel, që
u larguan orën 1 të natës nga shtëpia. E kanë ndjekur, kanë bërë të pamundur për ta rikthyer, por nuk është ndalur. Ju keni bërë denoncim në polici? Po. Po kanë bërë. Ndoshta është e vështirë për mua të bëj këtë pyetje, por ua bëj gjithë familjarëve dhe të tilla histori. Jeni paraqitur në morgë për të verifikuar trupat e pa identifikuar. Po, na kanë thirrë, ishte një vit u gjetë një trup tha në rrugën e Durrësit. Po. Edhe kanë ardhur te morgun në Tiranë me xhaxhën tim, me motrën edhe me vllain e Angelinit. Edhe kanë hiqën apos, nuk i përket asaj. Nuk i përket. Ja. Por nga pas viti 2003, kur ai ka humbur kontaktet me ju, dhe deri më sot mund të ketë të tjerë trup të pa identifikuar në morgun e përgjithshëm. Ku? Jo, nuk kena pas. Nuk keni shkuar për t'i verifikuar. Jo. Pasi, është e vështirë, por të gjitha duhen verifikohen. Na nuk kena shku. Nuk keni shkuar për ta bërë këtë verifikim. Jo. Ndërkohë, Rigjia, le të mjoftoj nëse e kam ndrekun në një lidhje telefonike. Kushuririn e Pietrit, është personi i fundi që ka takuar fizikisht Pietrin, ka ndarkuar bashkë mbrëmjen e 9 gushtit të vitit 2003 dhe më pas Pietri është larguar nga shtëpia në orët e vona të natës dhe nuk dihet më asgjë për fatin e tij. Përshëndetje Ndrek. Përshëndetje. Jemi duke trajtuar në studion e emisionit Pa Gjurmë këtu në Report TV historinë e kushuririt tuaj Pietër Kodrën, ku kanë kaluar 16 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ndoshta mund ta keni dhe ju të vështirë të kujtoni, të ktheheni pas në kohë 16 vite më parë dhe të kujtoni mbrëmjen e 9 gushtit. Çfarë ka ndodhur? Mamën e 9 gushtit, një herë se datën, shikoj japin ata se datën nuk e maj mend unë, më thanë se filan datë ka kënd. Po. Por ka ardhur një aty ka ora 10 e gjys, na kena kënd gjum. Doli nana jashtë një fjalë, edhe sikur erdhi një fjalë, më anë erdhi pjetëta. Po. Edhe hytë e majnë e mi fjerë që na ra para në qumë, dikush në gjumë, dikush para, si me thanë, na bukë në pahangë. Edhe i thamë, o pjetë u qumë tanë, o pjetë i thamë, he, a ke orë bukë? Ja, tha. Po atën bukë? Ja. Po mje i thashë, atën bastën, mi fjerë që kishna, mje i thamë, ma pa e thë e rizë bastën. Edhe mërë në mjë amën bastën me hangë, nuk në hojë asë bastën. Erdi me një thesë, me thesë kishtë një pullë të cofën, mi fjerë me kryma, tush, pa tush, tush, e dekompozume. Aja pula, ja lani aty se tishtë se qëfar gjenit kishtë, vetëm për ta marri, ta pjetër, atë me pjetë tokë, po, tha, dhe me pjetë ta. Edhe ullë me dhe me këpër me pjetë. Të shna, shpine kena pas një shëllë, që me hanë shumë. Shpje vjetër, su po. Kena jetu të tanë 3-4 konorë aty. Po. Edhe e ullë me me pjetë, aja me kjallë ullë me pjetë, no. Të shti kunata e me një që doli. Edhe doli vlajem, Lazi, doli Lazi, sa një mi fjallë që gësiti i Shkopi, mi fjallë huni që kishte shulli, që kërisi, edhe doli, doli, pjetër marë pjetër, pjetër, ku e marë pjetër, pjetër iku. Iku, edhe, zdim gjamë për ta ma, ajte marë pjetër, ajte marë pjetër, sa kështë ma, se duk ma, ishte natë e erë, natë, që më thënë ty, ora, ka kënë gjumë i parë, mi fjallë, a ka kënë dëmajt e gjynë, sa njëja, nuk e tim për zotën. E kuptoj qartë. Pra në momenti që ka ardhur në banesën tuaj, ai kishte. Por vetëm ku i kena thënë, Pietër, a den me hëngër bukë? Ja, tha. A ke hëngër bukë? Ja. Mi fjallë që ishte. A den bastan? Po. Edhe nuk muaj me hëngër asë bastan. Ja prejtë me, ma prejtë e rizë bastan. Ja prejtë me, nuk e hëngër. Edhe a den me fjetë, po dhe me fjetë. Ullë me fjetë dhe me fjetë, edhe nërshirë ka dalë, ka ikë. Po mënyrën se si ma përshkrove, kur ka ardhur në banesën tuaj, ka pasur me vete një thes, brënda ka pasur një pull të ngordhur. Një pull të dekompozume, pull asorra, që ka kemi fel, e dekompozume. Që e mbante me vete... E vishë e këna lënë njështë sigur, koshem është që në këna pas njërë e kumarije, koshem, mi fel, a kupton, këna pas është, vetëm për mas marë sështë, e tishtë në gjendin ati, që që gjendit është. Pra ishtë në një gjendje të rëndë psikologike? Gjendje të rëndë, ka ke. Na, dim. Edhe ka dole ka i, ku e mërë në mërë? Zdim gjamë atjepër. Ndrek, të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike, uroj dhe shpresoj që të marim ndë një lajmë, mësak të mësëm të vërtetën që ka ndodhur me kushuririn të uaj. Isha lajmë të njërë për zotën. Falenderoj dhe natën e mirë. Natën e mirë, natën e mirë. Regjia, her pasere, jep foton e
Pjetër Kodrës dashur miq, ky 73 vjeçar nga Shkodra, që ka humbur çdo kontakti me familjen përpara 16 viteve, 9 gusht 2003 u largua dhe nuk u kthye më. Nuk dihet asgjë për fatin e tij. Uroj dhe shpresoj të jetë shëndoshë mirë. Por ende nuk e dim të vërtetën çfarë ka ndodhur me Pjetër Kodrën. Nëse dikush ka informacion, është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Do vazhdoni të qëndroni me mua, nëse keni diçka për të thënë, pasi dua të kaloni një pasaport tjetër për një tjetër të moshuar. Mrejt. Keni diçka për të më thënë? Jo, na vetëm më të ruaj për emisionin. Do ta mbyllim bashkë me mesazhin tuaj. Por do të kaloj të dashur miq në këtë moment tek një tjetër i moshuar. Bërëm një dieshme në sol një rast urgjent nga qyteti i Lushnjës. Një moshuar ishte larguar nga shtëpia mëngjesin e 6 janarit, pra rreth para 9 ditëve. Kam fjalën për Izet Dervishin dashur miq, babain e dy fëmijëve që nuk dihet asgjë për fatin e tij. Do ndjekim një sket që ka përgatitur kolegu Ermal Çori dhe rikthehemi në studio. Izet Dervishi, 80 vjeç, babai dy fëmijëve, rezultoni zhdukur prej mëngjesit të datës 6 janar. Ky i moshuar vuante nga skleroza dhe në momentin që është larguar, është shprehur në familje se do të udhëtonte drejt qytetit të Lushnjës. Nuk ka pasur asnjë mjet identifikimi me vete, si dhe as aparat celulari. Rasti i tij u denoncua në emision Pa Gjurmë nga kunata e tij, Resmia Dervishi. Ai datën 6 janar ka ikur nga shtëpia që në orën 7. Dhe s'u kthye më në shtëpi, ka ardhur deri në kamar madhe dhe se ka ikur nuk dim gjë fare. Kem kërkuar, kem lajmëruar dhe policinë dhe s'gjendet asnjë gjë. Kishte vetëm një xhaketë të zezë, një par pantollona të zeza, një par shapka kauçuku blu dhe një qeskë në një shkop në dorë. Para datë 6 janar ish parë deri te plasma, si i themi neve, te kryqëzimi aty, po? Dhe më s'u kthye në asnjë vend. Rasti i Izet Dervishit është denoncuar edhe tek uniformat blu të Lushnjës. Kanë kaluar më shumë se një javë dhe nuk dihet asgjë për 80 vjeçarin Dervishi. Kjo është historia e Izet Dervishit, dashur miq, ky 80 vjeçar nga qyteti Lushnjës, që u largua nga shtëpia mëngjesin e 6 janarit përpara 9 ditëve dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ky moshuar vuante nga skleroza. Momenti që është larguar nga shtëpia ka pasur të veshur një xhaketë ngjyrë të zezë, pantallona të zeza dhe një pal shapka ngjyrë blu. Informacioni i parë që ka mbritur në redaksin e emisionit Pa Gjurmë nga një zotëri nga qyteti i Tepelenës dyshon se e ka parë këtë të moshuar në Tepelen. Nuk e di nëse kemi të bëjmë me Izet Dervishin apo me një tjetër person. Jeni duke parë foton e tij dashur miq, kush e nje, kush e ka parë Izet Dervishin, këtë të moshuar që vuan nga skleroza, është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Ka kaluar plot 9 ditë dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Është bashkëshortja dy fëmijët, vëllezrit që duan të mësojnë të vërtetën e Izet Dervishin. Ta gjenë sa më shpejt dhe ta rikthejnë në familje. Ky moshuar prej 6 muaj zhvuante nga skleroza dhe kuroi. Doli mëngjesin e 6 janarit, u shpreh në familje se do shkonte në qytetin e Lushnjës dhe u pa nga një bashkëfshatar po në qytetin e Lushnjës mëngjesin e 6 janarit dhe më pas nuk ka asnjë gjurmë mjete. Uroj dhe shpresoj që informacionet që mbërrin në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë për këtë të moshuar të na çojnë në gjurmët e tij dhe ta gjejmë sa më shpejt. Jeni duke parë foton, dy numra kemi në dispozicion dashur miq, një numër celular dhe një numër fiks. Na kontaktoni. I falenderoj të gjithë ata që na ndihmojnë për këtë mision që tashmë ka marrë Report TV në kërkim të njerëzve të humbur. Dhe do të kaloj në rastin e një 35 vjeçari, Iglis Drava, dashur miq që kanë fjalën, është trajtuar gjatë në emisionin Pa Gjurmë. Ai ka humbur çdo kontakti me familjen nga Athina e Greqisë. Është nga Elbasani me origjinë, ka humbur në mënyrë misterioze Iglis Drava, por do njihni me materialin që ka përgatitur stafi i emisionit Pa Gjurmë dhe rikthehemi në studio. Anila Xhaferi është motra e Iglis Dravës, i humbur që prej 16 gushtit të vitit 2008, e cila kërkon që prej 10 vitesh nga zhduke e vëllait të ditë të vërtetën mbi vendodhjen e tij. Përmes një letre të gjatë të dërguar në adresë të emisionit Pa Gjurmë, Anila tregon për kontaktin e fundit që pati familja me Iglinin nga Athina. Sot, Iglin është një 34 vjeçar, ndërsa u zhduk pa lënë asnjë gjurmë kur ishte vetëm 24 vjeç. I lindur në maj të vitit 1984, i riu nuk la asnjë shenjë nga humbja e tij prej një dekade. Familjarët bën denoncim në policinë greke.
Gjithashtu nisën kërkimet edhe vetë, por deri tani nuk kanë mundur të zbulojnë asnjë gjurmë. Nuk ka kalur në territorin grek, nuk një vetëm në doganën shqiptare ka kalur. Se masi në doganë greka nuk hynde se ishte me apelas. E kuptoj. Ishte me impuls. E kuptoj. Ta e ka dhonë Tirana, Interpol Tirana. Edhe nga verifikimet që kemi borë neve tani në policinë tonë, është realitet që në datë 14 gusht 2010 ka hyrë në Shqipëri. Ka hyrë në territorin shqiptar. Shqipta, po sa është realiteti, nuk e dim. Pikës kufitare në Kashticës. Ka hyrë me delë si masë sistemi të jenë zirëta, kishtë hyrë me 4 persona nga Bredasheshi, po këta persona ishin familjarë, ne i kemi takur dhe s'kemi marrasi, ka marrë për gjithë që asë njërë, nuk kemi pas njërë stuin. Nuk e njënin. Nuk e njojim, e kam parë dhe fotografin, njifën dhe për njërës të mirë, nuk njëjën për njërës të këtje, njifën për njërës shumë njërës të mirë. Por që nuk e ka njohur Iglin Zdravën? Nuk e njohur, ta rrinin në verjen, ne kemi ne gjithë jetën në verjen, dhe kur kalonim, kalonim... Me qëfar automjeti kishin kaluar? Me automjetin e vetë. Kishin automjet në targa grek. Iglini kishin kaluar mas këtyre, po... Me automjetin e këtyre personave? Sistemi njifë dhe sikur kishin kaluar me automjetin e këtyre, për sa është realitet nuk e dim. Anila e motra, në rishtat e kësaj letre thekson se Iglin në kohën kur ndodhej në shtetin Helen, nuk ishte i pajisur me dokumentat rregullta, por pak para se të zhdukej, kishte qenë për pak kohë në Shqipëri, pasi edhe u fejua. Pas kësaj fejese, ai në qershor do të largohej drejt Greqisë në vitin 2008, për të stacionuar vendodhjen e tij në Athinë. Anila e motra jetonte edhe ajo atje, ndërsa banonin në shtëpi të ndryshme, ishin shumë afër njëri tjetrit. Ajo jetonte me familjen e saj, ndërsa Igli jetonte vetëm në një shtëpi që e kishte marrë me qera. Ditën e zhdukjes, Iglin kishte qenë në punë bashkë me kunatin e tij, bashkëshortin e Anilës, të cilit pasi kishin lënë punën i kishte thënë se do të kalonte nga shtëpia e tyre nga pasdita rreth orës 17:30. Por Iglin nuk shkoi atë natë. Atëherë, momenti i fundit që kam pasur me Iglinin ka qenë ditë e njëjtë, ka qenë gati 2 ditë, 3 ditë para se të humbte Iglini, ka marrë mëngjes në telefon, ka folur me mamin, me babin, ka folur me nanën, që ajo sot nuk jeton, ka humbur jetën 2 muaj para, dhe ka ikur me një breng shumë të madhe, i them Iglini që nëna nuk jeton më, qoftë ai më dëgjon, dhe atë ditë kemi folur në mëngjes, rreth orës 10 të mëngjesit, kemi folur të gjithë, dhe nga jo ditë nuk e kanë dëgjuar zërin më. Kur e motra dhe bashkëshorti i saj shkuan tek shtëpia e Iglinit, e gjetën të mbyllur derën. Në fillim menduan se mund kishte dalë me ndonjë shok për kafe dhe nuk e morën në telefon. Ditën e dytë, më 17 gusht, Anilën e telefononi ati, duke e pyetur për Iglinin, pasi ky fundit e kishte të mbyllur telefonin. Nga jo ditë deri më sot, ne nuk kemi marrë vesh asgjë për fatin e vëllait ton. U bën 10 vite dhe ju lutem më ndihmoni të mësojmë të vërtetën. E mbyll kështu letrën dërguar emisionit pa gjurmë, Anila Xhaferi. Kjo është historia e të rriut nga Elbasani, dashurmiq Iglin Zdrava, i cili ka qenë 24 vjeç kur humbi zhvillim kontakti me familjen në 16 gusht të vitit 2008 nga Athina e Greqisë. Sot Iglini bie jetë plot 35 vjeç, ka ju në vitin e 35. Në fakt, ne kemi arritur të bëjmë të mundur, të bëjmë në emisioni pa gjurmë një lidhje telefonike me ishtë të dashur në ti, Danushe Tafa, e cila ka të reguar për emisioni pa gjurmë sa ju largua nga Athina me dy bulgar dhe u largua nga shteti grek, do nisej në Bulgari, por ende nuk e dim të të vërtet. Jeni duke parë pasaportën e Iglin Zdravës, dashumiq, por gjithësi, kur është trajtuar kjo histori në studion e emisionit pa gjurmë, është verifikuar në sistemin Teams nga familjarët, se në vitin 2011, Iglin Zdrava ka hyrë në teritorin e Shqipërisë. Është verifikuar kjo gjë tashmë, një verifikim zyrtar dhe një përgjigje zyrtare që ka marrë familja Iglin Zdravës, ai humbi kontaktet me familjen në 2008-ën, dhe në 2011 një pshënja jete ka hyrë në teritorin e Shqipërisë, por nuk e dim arsyen pse Iglin Zdrava nuk flet me familjarët e tij.
Shumë informacione kanë mbritur, dyshohet se ky ring Elbasani mund të jetojë në Londër, informacione na kanë çuar në Belgjik, por ne ende nuk kemi arritur në gjurmët e Iglisë Dravës dhe ende nuk e kemi dëgjuar zërin e tij. Humbja e këtij të riu është vërtet shumë misterioze, dashur miq, e theksoj edhe një herë, ishte dashura e tij, Danushe Tafa ka deklaruar për emisionin Pa Gjurmë se Iglisë Drava është larguar nga Athina dhe jo vetëm nga kryeqyteti i Greqisë, por dhe nga Greqia është larguar në drejtim të Bullgarisë me dy bullgar ku me vete këta të rinj kanë pas dhe një sasi droge, por gjithsesi ne të vërtetën nuk e dim. Familja vazhdon të dyshoj mbi Danushe Tafën se ajo mund të di të vërtetën. Por gjithsesi gjurmi jete për këtë të rinj nga Elbasani, këtë 35 vjeçar, jep në 2011-ën, 3 vite pasi ai ka humbur kontakte me familjen kur është zbuluar tashmë nga sistemi Teams se ai ka hyrë në territorin e Shqipërisë. Regjia le ta japi edhe një herë pasaportën e tij televizive. Unë u bëj thirrje gjithë shqiptarëve që e njohin Iglisë Dravën, nëse kanë informacion, janë të lutur të lidhen më një herë me emisionin Pa Gjurmë. Iglisë Drava, dashur miq, veldindja e tij është Elbasan, ai u largua nga Shqipëria drejt Greqisë për një jetë më të mirë, u vendos në Athinë, punonte në këtë vend dhe humbi çdo kontakti me familjen në 16 gusht të vitit 2008. Ka kaluar plot 12 vite dhe nuk dihet asgjë për jetën e këtij 35 vjeçari. Kush ka informacion, dashur miq, për Iglisë Dravën, është i lutur të lidhet më një herë me emisionin Pa Gjurmë. Dhe më flasin në kufje për pasaportën e parë televizive që paraqitet mbrëmjen e sotme me dashumish për përparim Ruston. Është arritur të lidhë stafi i emisionit Pa Gjurmë me përparim Ruston. Ky 39 vjeçar nuk është i humbur, ka ndodhur një keqkuptim. Rëndësishme është që mbrëmjen e sotme ne jemi ndjekur kudo dhe ka reaguar familja e përparim Rustos. Një keqkuptim që tashmë stafi e ka zgjidhur dhe ka arritur të lidhet dhe me Kur'an Hysën. Do ta heqim pasaportën e përparim Rustos dhe foton e tij. Lajme të mira morën mbrëmjen e sotme për këtë të ri nga Elbasani. Unë po shkoj drejt fundi dhe përpara se ta mbyll me një mesazh me të ftuarit e mi që ka në studio, pra për historinë Pjetër Kodrës, unë dua të jap edhe një herë pasaportën televizive e të moshuarit nga Lushnja, dashur miq, apo Pjetër Kodrën. Japim Pjetër Kodrën në këto momente. Pjetër Kodra, dashur miq, është një 73 vjeçar nga Shkodra, i cili u largua nga shtëpia mbrëmjen e 9 gushtit të vitit 2003, ka humbur çdo kontakti me familjen, po nga Shkodra ka kaluar plot 16 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Po shkojmë drejt fundit, më thonë në kufje, Zef, një mesazh. Mesazh, kush ka një deni, na njoftojnë, ju i urojmë për emisionin, shumë faleminderit për jush, edhe shpresa është në ju, dërse, kundë shpresë tjetër s'ka nëna. Askush nuk e pa mjë, në fshatë, zotin dhe më ju. Falenderoj që ke besim tek ne. Askush nuk e pa në fshatë, vllajin tuaj, jo. Qoftë mëngjesin e 10 gushtit. Jo. Askush nuk e pa. Askush. Largohet në orët e vona të natës dhe nuk dihet asgjë më për fatin e tij. Asgjë nuk dihet për ta. Pista e Afrikës, të lë të dyshosh, por... Lën më dyshu, po... Pos... Gjithsesi, në përmjet Ministrisë tonë të jashme, në të verifikojmë... Të jashme, i bëjtë një Ministrisë, të jashme, po pa të mundësi... Po du të paraqiteni dhe ju, rarisht, du të paraqiteni dhe ju në këtë institucion për të bërë verifikimet, por tashmë e marrim ne përsi për ta verifikuar Angelin të pistën e Afrikës nëse është e vërtet apo jo. Do ta mbyll me mesazhin tuaj, kujt i drejtohesh mbrëmjen sotme? Shumë faleminderit për jush për emisionin tuaj se ke një punë shumë e madhe që ju ndani hollët e familjarëve tonë me ne. Na heqni një brang mollë. Kjo është një vlerësim shumë i madh për mendimin tim. Domethënë me do hollët tonë familjare me ne është një punë shumë e madhe. Faleminderit për idejet, për stafin tuaj. Për gjithë shqiptarëve ku na shohin, ku na ndjekin, mund t'na japin një ndihmë i gjatë. Sa do të vogël. Ju falenderoj gjithëve në fjalë. Ju falenderoj shumë gjithëve për emisionin. Edhe unë ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sotme në këtë studio, ne për herë të parë prezantuam historinë e vllajit tuaj dhe të babait tuaj. Do jemi bashkë në kontakt me shpresën që ta mësojmë të vërtetë. Çfarë do që të ketë ndodhur, të mësohet e vërteta. Ti e vërteta dalin ajo atë dënonë. Shumë faleminderit për ju. Falenderoj, ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sotme. Dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë mbrëmje. Bashkëdakohemi nesër, nesër shenjtë, mos harroni, jemi live ora 21, dy histori të dhimbshme do sillin mbrëmjen e nesër këtë enjte, dy histori ku dyshohen se dy familje ndodhen në Siri, në kampin Al Hol në Siri. Do të jemi live nesër me Sirin, kështu që besojmë dhe shpresojmë të ndiqemi nga institucionet për të patur reagim pasi nuk janë pak, po janë 7 fëmijë që do kërkohen në emisionin Pa Gjurmë që dyshohet që ndodhen në këtë kamp në Siri. Nesër na ndiqni, deri atëherë natën e mirë.